Dhe presim qëndrim në fakt nga juve, nga majoranca. Jeni ju për zgjedhjen e presidentit të Republikës sipas frymës së kushtetutës? Jeni ju realisht për një proces i cili të mos shëndrohet në një lojë vogël politike brenda parlamentit, por realisht në sytë e publikut të tregoj që po, më së fundi, keni dëshirën, nëse keni, dhe tani se keni demonstruar, për t'i dhënë shqiptarëve qytetarin e tyre të parë? Qëndrimi ynë është ky. E deri në përgjigjen e qëndrimit tonë që ju do duhet ta ktheni, kjo do të jetë në sytë e publikut. Për opozitën, po dhe për gjithë shqiptarët. Kështu që ky dështim i këtij raundi të parë nuk do doja të bëja asnjë lloj provokimi, por ky dështim në fakt qëndron mbi supet tuaja. Unë do i ftoja kolegët e opozitës që ta shohin me seriozitet shtrirjen e dorës së majorancës për të ulur në tërëzën e bisedimeve dhe për të raakorduar bashkarisht. Ligjërisht presidenti nuk zgjidhet vetëm në tre raunde. Kushtetuta e përcakton mirë zgjedhjen e presidentit dhe majoranca ka dalë për tek këtij kufiri. Të ulemi, të konkludojmë në emra konkret, të diskutojmë rreth emrave konkret. Ka ky vend brenda dhe jashtë politikës njerëz të cilët mund bëhen president të Republikës dhe të japin dinjitet dhe institucionit presidentit dhe Shqipërisë, sidomos në momentet që po kalojmë sot. Procesi duhet i shërbejë qëllimit. Vetëm presidenti i Republikës me tagrat që ka, ashtu si që keni reduktuar, do të bëjë një rol relativisht kufizuar. Ndërkohë që procesi ynë, këtu, procesi në parlament, do të ndihmoj ose do të përkeqësoj situatën e krizës politike, institucionale, që po kalon ky vend.